dhe mollët. Iriq Gjembaçi kishte dal nga strofka e tij për të gjetur ushqim. U nis pyllit përpjet, bëri një cop rrugë dhe u ndal në një shesh të vogël. Sheshi që mbushur me mollë të pjekura që kishin rënë nga era. "Sa mirë", tha me vete Iriq Gjembaçi. "Tani do të mbush barkun me mollë dhe do t'ju çoj dhe shokëve." Dhe ashtu bëri. Filloi të hante i uritur. Mollët ishin të shijshme, i pëlqyen. Hëngri sa hëngri, pastaj mendoi për iriqet e tjerë që ishin larg. Po si t'i çonte mollët? Në gojë mund të mbante vetëm një kokër, kurse shokët ishin shumë. Si e vrau mendjen një cop herë, u kthye me kurriz nga toka dhe filloi t'i kapte mollët me gjembat e tij të hollë. Kur ju afrua strofkullës, Iriqi bërtiti. Shikoni si lëvizin mollët. Na erdhi e mira në derë. "Ç'po na shohin syt kështu?" than iriqet e tjerë. "Ç'të jenë këto mollë kështu?" Iriqet filluan të lëvizin drejt mollëve. "Më ndihmoni shok, se u lodha", u dëgjua një zë. "Pa pushoni, dikush po na kërkon ndihmë." "Çudi, ç'po ndodh kështu?" "Më ndihmoni shok, se u lodha", vinte zëri që nga mollët. "Më duket se po flasin mollët", tha një iriq me shaka. Kur ju afruan mollëve, njëri prej tyre thiri i gëzuar. Kush na qenka, Iriq Gjembaçi shoku ynë." Dhe ja dha gazit, qeshën edhe të tjerët. Shpejt e shpejt, secili prej tyre mori nga një kokër mollë. Iriqet filluan të hanin me shije, ndërsa Iriq Gjembaçi i shikonte shokët e tij i gëzuar.